për punë shtesë në zgjerimin e rrugës Dolc-Gjakov në prill të këtij viti, Ministria e Infrastrukturës nënshkroi kontratë me vlerë rreth 700.000 eurosh. Megjithatë, projekti nisur në vitin 2019 është larg përfundimit. Ndonë se ligje prokurimit publik në rastet të caktuara parashe lidhjen e aneks kontratave, si pas kryetarës e Komisionit për mbikëqyrje të financave, kjo po kesh përdoret. Operatori ekonomik, kur ofertan e procedurë të hapur, a i ka mundësi që disa pozicionet t'i le mangut, dhe ma vonë, do më thanë, të dal fitus në procedurën e shpaljes e fitimit, në ndërkohë, do më thanë, i shtohet edhe ky 10%, që në fakt nëse i shmarë, parasysh kostoja 10%, ndoshta, fillimisht kjo nuk kishte me qenë fitus, po kishte me qenë fitus dikush tjetër, sepse me atë 10% që tani më kjo nuk është çmimi më i lirë. Në fakt po mundet me qenë i dyti ose i treti. Ish ministri e financave thotë se në shumë raste me lidhjen e këtyre kontratave është shkelur ligji për kurimit publik. Çka ka gjetë zyra kombëtare auditimit të Ministria e Infrastrukturës ka qenë që ka pas raste kur është nënshkruar 10% edhe projekti nuk ka përfunduar. Domethënë ke pas plus një 10% dhe në fund për ta përfundu projektin si të nësi është dashur që ta shpallësh një të nder komplet të ri dhe kjo është komplet shkelje ligjit dhe është ju ligjua, sepse nëse projektin nuk të përfundon as më 10%, ti në fakt shkon prej fillimit me procedurë të hapën. Për numrin e madh të kontratave për punët shtesë, shqetësim po shpreh edhe shoqëria civile. Ajo që ka është më shqetësuese është që edhe numri i kontratave për punë shtesë është duke u rritur. Këto kontrata për punë shtesë, siç e dim na, janë me procedurë të negociuar, sepse 10% i kontratës lidhet me operatorin i cili ka fituar kontratën dhe përjashtimisht nënshkruhet kontrata me vetëm me të. Por siç e dim ne, edhe në vitin 2023 ka pasur rritje të kontratave të negociuara, janë pothuajse mbi 116 milion euro, në të cilën autoritetet kontraktuese në nivel vendi kanë nënshkruar. Vetëm në muajt prill dhe maj në nivel vendi me procedurë të negociuar, janë nënshkruar rreth 30 kontrata për punë shtesë nga autoritetet kontraktuese.